Dje rrethorës 15:30 minuta në Spitalin Klinik të Tetovës, ndim mjekësore ka kërkuar 37 vjeçari AM, i cili ka patur lëndime në kokë. Sipas rrëfimit të tij rrethorës 14, ai dhe vllau i tij HM me grushta dhe shqenme janë sulmuar nga fqinjet e tyre pas një zënke verbale e cila ka ndodhur para derës hyrëse të tyre, ndërsa lëndimet i ka shkaktuar 49 vjeçari ME. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes, është fotodokumentuar rastin, ndërsa tre personat e involvuar në këtë rast janë ftuar për bisedë informative. Në koordinim me prokurorin publik, është duke u punuar në zbardhjen e plotë të rastit. Pjesëtar të policisë të Tetovës dje rrethorës 13 në rrugën regionale të Tetovës Kodra e Diellit kanë takuar duke punuar një shtetës të Shqipërisë me iniciale DB 53 vjeç, i cili nuk ka poseduar asnjë dokument, ndërsa po ashtu bashkë me atë ka qenë edhe 19 vjeçari PG. Për shkak të keqpërdorimit të qendrimit turistik, ata janë arrestuar dhe më pas dorëzuar tek njësia për kriminalitet ndërkufitar, migracion dhe riadhësim për procedurë të mëtejshme. Më pas ata janë deportuar për në shtetin e tyre.